chiesa, la mattina è un attimo di Francesco Gandolfi la morte. Forse è tu. Sì, ci secondo me è meno suonato. Gjobitës me 3000 vek për në spodërit maskës në ambjente hapër. A shëtë imi me maskë? Në ambjente? Në ambjente? Në ambjente? Në ambjente? Që se manë maskën? Duhet majtë në zdo ko. Dhe ndëshkojni me masë administrative 3000 vek treja. Ja. Thank you.